faleminderit që jeni me ne. Mirëmëngjes të gjithë atyre që sapo janë zgjuar dhe kanë hapur televizorin pikërisht për të ndjekur vijimin e programit. Ne tani jemi në pjesën e dytë. Zonja Vjollca do të jap prekjen e fundit recetës së parë dhe më pas do të na tregojë të dytën. Ta nxjerr tavën, Zonja Vjollca? Po, ta nxjerr. Ja ku është. Sa aromë të mirë ka brokoli? Ka marrë dhe një ngjyrë të bukur. Pakës në sipërfaqe. Ai kemi dhënë kohën e duhur. Këto letra ta vashit, çik, se na. Po ç'ti bëju këtyre dorezave? Do ta mbushim. Duke hedhur brenda komplet mbushjen që kemi përgatitur. Mirë. E nivelojmë dhe këtë. Duke rregulluar çik lulet që të rinë të jenë të ndara në të gjitha anët, njësoj. Këtë të madhe në kam llogaritur mes. Dhe i vendosim përsëri në furrë dhe domatet i shpëndajmë. Në rregullt. Dhe vendosim përsëri në furrë në temperaturën 180 gradë, 180 gradë, dhe për 20 minuta të tjera, derisa këtu do të jetë mpiksur gjithçka dhe është bukë e gjellë bashkë. Keni vënë re ju që unë tentoj pak ke këto? Te këto recetat. Se kam hallin tim, se ndonjëherë ha. Nuk përtoj që të marrë dhe bukë. Ja, da vëm në furë. Sa ta hap pak se jam një dorë. Të mirë dhe ja ku mbaroj dhe receta e parë. Ta lëm të piqet, të gatuhet mirë e mirë. Temperatura 180 grad, 20 minuta. Por ndonjë që nuk e ka furën të rezi dhe 25. Tani, do të bëjmë një çorbë të plot me thjerrza dhe makarona. Mirë, interesant. Tu në këtë tenxhere, me 3-4 lugë vaj ulliri, unë kam ka urdisur 2 qepë mesatare. Të grira shumë imët, tek grirësja e qepës, tek vox elektronik. Vox elektronik. Do të hedh një degë selino, të pastruar nga fijet dhe të prerë në kubik, dhe një karrotë. Në pamje të parë ka shumë pak përbërës, dhe kur të shikoni ju që ajo do të jetë një çorbë plot me një stin dimri, thjerrzat gjithë dimri gatuajmë qepë karrotë, ta fim thjerrza. Po kështu ka një formë tjetër, ka një shije tjetër. Po. Mund të gatuhen me lëng mishi, lëng perimesh, lëng pule, me ç'të doni ju, por dhe me ujë. Një gatim vegetarian. Është interesante sepse thjerrzat do të kombinohen me makaronat, garofalo, pas ke zgjedhur shumë formë interesante të bukur të vogël, që të edhe të shkojnë besoj në madhësi me njëra tjetrën. Shkojnë dhe ato janë shumë të shijshme. Shumë të shijshme. Nga thonë do njëheri bëj pa gjë fare. Me gjallë. Vetë me lëng pule, me ato i ndyrën e pules vetë, hedhë ato dhe ndaqë bëj të plota, ndaqë bëj si në formë supe, i hedhë dhe limon asgjë tjetër, nuk ke qaha. Super. Sidomos kur je kështu si pa qef. Ndërko kemi dhe thjerrza të cilat janë super të ushqyeshme. Këtu tani, më falë, po. Një filxhan thjerrza, ose më varet sa do gatuan ju, mund të bëni dhe një gotë, nëse keni tenxhere më të madhe. Po, unë i kam zjerë në temperaturë mesatare, i kam shplarë mirë, është kusht, dhe më pas i kam zjerë për 20 minuta. Do më thënë thjerrzat po thuaj se janë të përfunduara. Së bashku me minutazhin që duan makaronat, 10 minuta janë të përfunduara. Pra këtu mbaruam punë, tani do të hedhim kripë piper të zi. Ja dhe i qik, piper të zi. Ma bë gati. Salcën? Po, po një gjysë filxhani se... Gjysën filxhani. Një filxhan kafe e duam salcë, pure domate. Edhe një qik, mjafto. Urdera. Shumë bukur. Hedhim pure në domates. I trazojmë së bashku. Duhet ta kemi ujin
e çorbës do ta kemi që të na valojë, të jetë shumë i nxehtë. Të jetë nxehtë, ai që do hedhim, që do shtojmë. Po. Mirë. Këtu do të hedhim një lugë kafe nenexhik. Nenexhiku nuk e thaj kështu. Gjethe. Ja. Sa mirë. Edhe duhet ta ketë shijen të mirë të freskët. Ja, është fiks një lugë kafe. Shih si shpërten aroma. Sa më pëlqen. Shumë e mirë është. E trazojmë. E ndryshon totalisht gatimin. Po. Një lugë kafe është, po aty s'ishte e plotësuar tamam. E heqim edhe këtë pjatën. Unë e bëj gati për përsheshjen e vitit të ri. Sa mirë. Nenexhikun herët fare, shumë herët. Tani çfarë atmosfere po afron. Do të më marrësh nga këto makarona, përsëri një filxhan kafeje. Ja ti hap pak. Me gërshër. Po, e kena mësuar ne tani. Pa gabime. Pritë se unë e bëj zakonisht gabime edhe kur e vënë në filxhan. Edhe unë kur shpërthejnë makaronat. Mjaftë. Kaq. Edhe pak fare. Ja, nuk i derdha. Sa të bukura që janë. Tani hedhim edhe makaronat, edhe thjerrzat. I largojmë të gjitha. I trazojmë së bashku. Prandaj duhet uj po valon. Da, e shef që uj po valon këtu? Po, duke tek ekrani, tek kamerat e tjera, po. Shumë mirë. E hedhim ujin të valuar. Sa e mirë duket. Kaq ishte zonja Vjollca si punë? Kaq. Perfekte, e shpejt. Disha të them, për ndonjërin që mua më pëlqen shumë nenexhiku, ndonjë nuk mund të ketë preferencat e mia. Ka preferencat e veta dhe nuk i pëlqen. Atëherë mund të hedhin çik majdanoz. Unë nuk do të hedh majdanoz, për arsye se kam aromën e nenexhikut që më de, më fton ajo pjata që ta konsumoj. Është e mirë shumë. Mos haroni që çaji me nenexhik është kurativ. Po. Lere se mami im gjithmonë atë më jep si zgjidhje kur kam ndonjë problem. I them të lutem më lërë të qetë. Po, faktikisht ka shumë të drejtë, ajo të qetëson shumë. Sa i përket kësaj pakos që kam këtu janë thjerrzat, me të cilat ne patëm në recetën tonë këto përdorëm, të kompanisë të Uta. I gjeni në një paketim fantastik, këto janë të gjelbrat, por keni edhe ato portokallit, keni disa lloje produktesh nga kompania të Uta. Në këtë logo ju gjeni ushqimet fantastike që i duan çdo shtëpie dhe që janë shumë të pasura në vlera ushqyese. Fibra, proteina, hekur, keni pikërisht tek një pjatë e mirë me thjerrza. Të makaronat kemi kompanisë të Uta. Ato janë italianet, që të mos i ngatrojmë, janë italianet garofalo të sjella nga kompania të Uta pikërisht. Tani, kur është ujë valuar, këto me njerë po zjejnë edhe makaronat edhe thjerrzat. Makaronat duan 9 minuta. Dhe thjerrzat e kanë kohë të mjaftueshme për arsye se kanë zjerë plotësisht. E lëmë kështu dhe për 10 minuta gjithçka, 9 deri në 10 minuta gjithçka ka përfunduar. Fiks kur ne të kemi përfunduar pak a shumë transmetimin, ndoshta pak më shpejt mbarojmë, por do ta shohim. Më përpara do të shohim tani edhe grafikën. Lexojmë së bashku përbërësit e recetës së dytë dhe më tej do t'ju flas pak për Vox Electronics. Atëherë, çorbë me thjerrza dhe makarona është receta, pak përbërës për një pjatë të shishme, një gotë thjerrza jeshile nga kompania të Uta, dy qepë mesatare, një degë selino, një karrotë, një filxhan kafe pure domate. Kemi gjithashtu faqen tjetër ku kemi përbërësit 1.5 litër lëng perimesh ose uj. Një filxhan makarona të vogla garofalot janë perfekt. Një lugë kafe nenexhik. Pak vaj ulliri. Dhe kripën me piperin e zi që janë të domosdoshme. Tani unë do të spostohem pak dhe do t'ju marrë pak vëmëndjen, pa humbur asgjë nga kuzhina,
teksa po gatuhet çorba, makarona dhe thjerrza, ne flasim për Vox Electronics Albania. Aty ku unë ju sugjeroj çdo mëngjes të shkoni dhe të zgjidhni produktet me të cilat do të pasuroni shtëpinë tuaj me ato çka ju nevojiten për ta thjeshtuar punën në kuzhinë, për ta bërë çdo gjë më të lehtë dhe më kënaqësi. Fundja fundit përfitoni teksa gatuani kur keni produktet e duhura. Flasim për këtu mikserin 2-në-1, ai që është jo vetëm mikser dore, por edhe një grirëse fantastike me enën këtu që është një enë shtesë. Pjesa motorike e tij është pikërisht kjo, të cilën e montojmë dhe e çmontojmë vetëm me një gjysëm rrotullimi, ja pra. Në momentin që duam të përdorim grirësen me enë e montojmë këtu. Është shumë praktike me një thik me dy tehe që grin gjithçka, çdo frut, perime, biskota, fruta të thata, djathra, gjithçka që dëshironi të bëni të imët e imët. Nëse nuk dëshironi që të bëni grirje përmes kësaj enës, por dëshironi që aty në tenxhere të bëni një puré të mirë, montojeni pikërisht te kjo pajisja këtu. Vetëm me kaq rrotullim dhe e shndërroni pra në një mikser dore. Keni butonin e shpejtësisë së parë, keni dhe butonin që e kthen në një shpejtësi më të lartë, pra turbo, pra dy nivele shpejtësie. Super e thjeshtë dhe shumë e domosdoshme për kuzhinën, e bëni tuajin me një çmim ofertë, sepse edhe sot duhet të përfitoni nga çmimet ofertë në Vox Electronics Albania, të cilat janë çmimet Black Friday. Nxitoni, shkoni dhe do ta bëni tuajin me një çmim fantastik. Mikseri që ne e përdorim me shumë kënaqësi në kuzhinën tonë këtu me zonjën Vjollca është pikërisht ky. Madje ky është on top për zonjën Vjollca, atë që ajo e rekomandon rregullisht. Vox Electronics Albania e ka sjellë një dizajn shumë të bukur për gjithë ata që mikserin e dorës e duan edhe më simpatik se të tjerët. Keni 5 nivele shpejtësie, keni dhe nivelin e shpejtësisë turbo. Ndërsa butoni tjetër është për të larguar dy enët, më falni, dy aksesorët që janë raset, ose për kremin, ose për vezët, pikërisht këto. Kjo është për kremin, dhe për brumi, kurse kur kemi një brumë të plot, janë këto e liga kështu. Dhe, me garanci, do t'ja paguaj unë lekët ati që nuk i punon si që duhet. Dhe, kur e thot një gjithë të tilë, besojeni se është e vërtet që është shumë praktik dhe bën punën në mënyrë të shkëlqyer. Dhe më shpejt. Shumë shpejt. Nëse ti ke për të rrahur një marengë që do bësh pandespanj dhe të duhen 10 minuta, me atë je ndërrume. Fillon me ato nivellet e ulta dhe pastaj pak shpejtësia e bën kremoze. E drejtë. Duket që në pamje. Dhe për sa mund ta bëni tuajin, për vetëm 2700 lekë. Ky është çmimi i këtij mikseri që është investim i vogël shumë i mirë për kuzhinën tuaj. Dhe pajisja e tretë për të cilën do të flasim është tosteri që kam këtu. Një toster shumë i vogël praktik, i cili do të bënte tostin e fëmijëve tuaj perfekt çdo mëngjes. Kur niseni me nxitim për të bërë mëngjesin e vogëlushëve tuaj, mund të bëni një tost, për pak minuta e keni gati, me një gotë lëng portokallit e shtrydhë si e Vox Electronics Albania dhe është i kompletuar mëngjesi. Unë aty pjek edhe speca. Edhe specat që i do shumë. Unë pjek aty edhe kunguj. Edhe kungujt, po. Dhe perime, unë i pjek shumë shpesh aty, kështu që... Shumë praktike. Po. Mos lodhësh fare me tiganit, me asgjë, me vaj jo, gatuar. Absolutisht. Edhe ndyrën nuk e shton, edhe piqen për bukuri, edhe shumë lek nuk kushton, se vetëm 2500 lek ju e bëni tuaj këtë toster. Fantastike, e voçkël dhe praktike. Tani, t'ju tregoj dhe adresat, është gjëja e fundit që mund t'ju tregoj, përveç numrit të kontaktit që e shihni gjithmonë të afishuar teksa ne flasim për Vox Electronics Albania. Adresa e dyqanit është te kryqëzimi i rrugës tek shkolla Vasil Shanto, përballë ish Hotel Diplomat. Është super e thjeshtë sepse ka një tabelë të madhe Vox Electronics Albania. Kjo është një nga linjat më fantastike nga elektromagjia për elektroshtëpiaket. E gjeni edhe në Instagram, gjithashtu edhe në website-in e tyre voxelectronics.al, ku gjeni edhe çmimet dhe informacion. Faleminderit shumë që jeni me ne. Jemi në 2 minutat e fundit. Vetëm 2 minuta na kanë mbetur në dispozicion. Ti marrë këto mjetet e punës. Ja ku është. E para, o zonja Vjollca, si mendon ti? A prish punën po ta nxjerr në tryezë këtë tavë? Jo, nuk prish punë fare. Por
Andisave i themi që ajo do dhe 10 minuta. Do dhe 10 minuta. Është e dukshme kur të mpikset ata pjesa e vezëve dhe merr atë ngjyrën e artë si krem karamele, jo shumë të errët, ë. Atëherë ju e keni gati për ta shërbyer. Po dhe për ta shërbyer në porcione ka një sekret veçantë, sepse aty ka djathin. Ka nuk ka pjesë brumi, kështu ta lëmë që ti bjerë temperatura, enka se kemi lënë këto letrat të gjata. Se nuk kthehet kështu, sa ti bjerë temperatura që tjetë pak e vakët, e tërheqim një qik këtej dhe rëshqasim në një pjatancë, kështu me letër, dhe i presim në porcione. Është një gatim shumë i shishëm, nuk ka në një mpenjim të madhë, sepse me një rende për 2 minuta bën dhe pataten dhe brokolin. Por mendoj që ju dhe gjithë pjestarët e familjes do knaqen dhe të shijojnë shumë mirë. Edhe çorba është në gatime sipër, do dhe pakës minuta, po ne duhet të largohemi. Është vetëm sa për ta shërbyer. Tani, nuk keni kurrë. Çorbën mund ta shohin se sa e plot është. Mendoj se mund të dallohet edhe nga kamerat në fakt, ke të drejtë zonja Vjollca. Shikoj sa e plot është, tamam çorbë. Nuk është super hollë. Ja, shikoj. Mendoj që ato makaronat që janë si kordela, dhe për 2 minuta do të marrim pamjen e duhur dhe ngjyra ka, perime mjaftushëm, kombinojnë shumë mirë këto dy receta në tryez, perime sa të duash, kjo që është si për stinën, si për situatën, është një ushqim goxha i shëndetshëm. I konsumoni sepse duhet, janë të shëndetshme dhe të dyja recetat janë të tilla. Ja, shiko, mora një, ja, shiko. Makarona do marrin formë dhe kombinojnë shumë bukur karrotë, makaron, këto thjerrzat. Faleminderit shumë zonja Vjollca dhe të lumshëm duart. Je fantastike si gjithmonë. Faleminderit dhe juve. Ju përshëndesim të gjithëve. Mirupafshim. Mirupafshim. Bashkë shihemi pas pak.